Ngërë që i kryuar në procesin e reformas në drejtësi është cilësuar nga ish Kryeministri Berisha si i përpjekje e Kryeministrit Rama për të kapur sistemin e drejtësis. Në një takim me gazetarët Berisha u shpres se pavarësisht angazhimit të faktorit ndërkombëtar në këtë proces, Rama vendosi reformën në baza korruptive dhe angazhoi ekspert në konflikt të hapur interesi. Reforma ka patur dhe ka. Që në fillim, një kundërshtar të egër dhe si siç faktojnë zhvillimet, ky është Edi Rama. Edi Rama vendosi proces në reformës në bi baza ultra korruptive. E mroja ekspert dhe në parlament individ në konflikt flagrant interesi. Një ansia absolutisht nuk jep reform. Kjo është vetëm propagandë, po jo reform. Reforma ka kushtet tjera zhvillimi kjo është një përpjekje dëshpruar i një riu që s'ka asnjë norma si standard që donë të kapë me shdo kush drejtsin, në? dhe që s'do mund të kapë i kur. Ish kërë i ministri vërë në duke se majoranca doli kundër rekomandimeve të Komisionit të Venecias, duke hartuar draftin e kulisave si që quajti a i. E vërdeta është që Venecia mbrojti parimet universale të një shoqërije të lirë në rekomandimet e sajë. Venecia pare e moj në mënyrë të përsëritur. Pranin e konfliktit të interesit të ministrit. Venecia pare e moj se shqiptar dinin jashtë jashtë të konvencë europianet të drejtave të jutë. Venecia pare e moj jo në një, po në disa nene gjeti rezikun e kapjes së sistemi të drejtsisë sa morën Venecien, Gjafa dhe Rama, e pan që drafti Rama Gjafa u arkivuën nga në analet e, e, e që meritonte dhe filluar fshëhtas fshetas në kulisa në mënyrë të turë për punën për të hartu një draft në një kokur Venecia rekomandonte si metod pune, ate qum doç me dekriminalizimin. Dhe pasi Rama Xhafa bën gati draftin e dytë. Sirën vendosin ekspertë opozicë para faktit të kryer. Përsa i përket përpjekjeve pjekjeve që mund të bëj majoranca për të blerë votat e opozitës për miratimin me shumis të cilësuar të reformës në drejtsi, Berisha tha se qeveria nuk do të mund të garantoj as një vot nga ana opozitës, pasi si pas ajo nuk përbëd nga njërës që shiten dhe blihen. Unë kam bini se nga opozita, Edi Rama nuk do mund të garantoj as një vot. Deputet të opozitës, pavarësisht nga kundërshtirat që mund të kenë nuk janë kriminal që shiten dhe blihen. Nuk i përkat nuk i përkasin merkatos së krimit, por janë njerëz me integritet, janë njerëz të përgjegjshëm dhe kjo që përhapë Edirama është thjesht një presion që i bën aleatit të tij në qeverisje. Është një formë presioni ndaj vllaut armik në qeverisje. I pyetur nga televizioni Kontakt mbi kërkesën e përfolur të faktorin ndërkombëtar ndaj klasës politike për të larguar nga skena politike në mënyrë që ti hapet rruga realizimit të reformës në drejtësi, Berisha mohoi të ketë një kërkesë të tillë dhe sipas tij janë qytetarët shqiptar ata që vlerësojnë klasën politike nëse duhet të qëndrojë apo të largohet, ndërsa la të kuptoj vijimin e tij edhe për shumë vite të tjera në politikë. Berisha u përpoj që ta distancoj vetën nga politikanët e korruptuar dhe që janë në konflikt të hapur interesi me gjysorin, ndërsa theksoj se a i ashtu si dhe diplomatët e huaj, kërkon një reform që u shërben qytetarve shqiptar. Në Venezuel, një 7-4 vjeqar i fitoj sjedhjet. Kjo nuk do të thot që Sali Berisha do të uheq ma pëtër. Por, por, s'ka ashtë që tendens nga Komitet Nërkomtarë, komitetin e ka një shqetësim shumë serioz. Mos dënimi për afera korruptive, kjo është e mërshme. Jan shqiptarët ata të, të cilët kuotojnë dhe vlerësojnë, dinë se këtë ndjojnë dhe kës ndjojnë, kanë 100% drejtë dhe kanë vlerësuar dhe vlerësojnë. Por pjekin e tyre që qytetarë shqiptar të kenë drejtësi është naivitit të të mërshëm të mos realizosh se sarajet e surelit janë për njësa kryesore reformës.